nici domnul Sop Talonesh. Atunci când contribuă la îndrătimi în căsta în școlă të bugur. Ei de ju, atunci la pot neve të mësoj në klasa të mëdha, koridorën plodrit dhe o por me këtë lodras. Pra daj, ne me qëtësit e fëmijave, ju se me një zëri. Këta janë fëmijët e fshatit Prez në rrethin e Tiranës, të cilët falenderojnë donatorët japonez për rikonstruksionin e shkollës. Përmes grantit të qeverisë japoneze, shkolla nëntëvjeçare e Prezës, rreth 22 kilometra larg Tiranës, ka mjedise dhe hapësira të mjaftueshme për mësimdhënie, aktivitete sportive dhe argëtim. Rekonstruksioni i shkollës së Prezës është një vazhdim i investimeve që qeveria japoneze ka bërë në Shqipëri gjatë viteve të fundit, tha gjatë vizitës që zhvilloi në këtë shkollë Sekihiri Takahashi, drejtori i departamentit kulturor në ambasadën e Japonisë në Shqipëri, me seli në Rom. In our language, in the Japanese, në gjuhën tonë në japonisht, we say konnichiwa. Ne themi konnichiwa. Japonia është një nga partnerët më të rëndësishëm të Shqipërisë. Vitet e fundit, bashkëpunimi me Japoninë ka qenë i gjerë dhe gjithëpërfshirës në zhvillimin e infrastrukturës, sektorit të bujqësisë, përmirësimit të shërbimeve në sektorin e shëndetësisë dhe të arsimit, si dhe mbështetjen për zhvillimin e sektorit privat.